mbështetje të protestave paqësore dhe respektimit të drejtave të qytetarëve. Të nderuar përfaqësues të qeverisë dhe të Kuvendit të Shqipërisë. Ne, shoqatat e bashkisë shqiptare të themeluara dhe me seli në Mbretërinë e Bashkuar, dëshirojmë të shprehim mbështetjen tonë për protestat qytetare në Shqipëri dhe të dënojmë dhunën policore ndaj protestuesve paqësor. Protestat e përditshme paqësore po zbulojnë thelbin e një shoqërie civile gjithnjë më të vetëdijshme dhe të organizuar. Mijëra qytetarë shqiptar, mes tyre të rinj, prindër, profesionistë dhe akademik, kanë dalë në rrugë për të mbrojtur burimet natyrore të vendit, hapësirat publike dhe të drejtën për të dëgjuar nga institucionet shtetërore. Këto protesta janë shpreha më e pastër e demokracisë në veprim, e drejta kushtetuese dhe demokratike e çdo qytetari për të shprehur mendimin e tij dhe për të kërkuar llogari nga institucionet shtetërore. Pikërisht për këtë arsye, ne dënojmë me forcë çdo formë dhune, friksimi apo represioni ndaj protestuesve paqësor. Ne i bëjmë thirrje qeverisë shqiptare që t'i marrë seriozisht kërkesat themelore të lëvizjeve protestuese, të cilat kanë të bëjnë me transparencë të plot në lidhje me ligjet, vendimet dhe kontratat që ndikojnë në mbrojtjen e mjedisit dhe natyrës, duke përfshirë projekte që prekin zonat e mbrojtura, lagunat bregdetare dhe ekosistemet ujore të vendit. Përgjegjësitë të institucioneve publike në lidhje me shitjen apo dhënien me koncesion të aseteve shtetërore, duke siguruar që çdo vendim i tillë të jetë subjekt i kontrollit publik, konsultimit paraprak dhe mbikëqyrjes parlamentare. Mbrojtjen e interesit publik si kriter themelor dhe i panegociueshëm në të gjithë politikën e zhvillimit ekonomik, duke refuzuar modele që japin përparësi interesave të ngushta private mbi të mirën kolektive të shoqërisë. Dialog i vërtet dhe konstruktiv me përfaqësuesit e shoqërisë civile dhe lëvizjeve protestuese. Në pritje të veprimit tuaj të menjëhershëm, shoqatat e Bashkisë Shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar. Tani një thirrje për pushtetin. Ju erdhi fundi!